Po referendumi në qarkun e Korçës për ratifikimin e vendimit të Kuvendit kombëtar të 11 dhjetorit për shkarkimin e Lulzim Bashës nga detyra e kryetarit Partisë Demokratike, po shkon mjaft mirë, është organizuar në të gjitha degët e Partisë Demokratike të qarku, janë 9 qendra votimi, nga të cilat një në Pogradec, dy janë në degën e Maligjit, një në Maligj, një në Pojan, tre në degën e Devollit, në Miras, në Bilisht dhe në Vranisht, një qendër në Korç dhe dy në Kolonj, një në Leskovik, një në Ersek. Nga sa kam vizituar fizikisht në Devoll, në Maligj, në Korç dhe informacionet që kam marrë nga Erseka dhe Pogradeci, pjesëmarrja është mjaft e lartë. Ka interes të jashtëzakonshëm të anëtarësisë Partisë Demokratike për të votuar. Po ju them që në të gjitha qendrat e votimit ka radh nga anëtarët e Partisë Demokratike që të hedhin sa më parë votën për të ratifikuar vendimin për shkarkimin e Lulzim Bashës. Zoti Spaho, akuzave të Elin Saliani, si ju përgjigjeni, duke thënë se ai do të mbyllte edhe derën e selis? Dhe ju tashmë po bëni votimet në kinemaja e qytetit. Edhe në të shkuarën, në votime të tjera, ne nuk kemi votuar në për selira, sepse ambjentet janë të kufizuar edhe nuk lejojnë një votim normal. Por partia nuk është ndërtesë, nuk është bravë, nuk është kleçkë statutore, nuk është vendim gjykate, është vullnet i anëtarësisë. Sa kohë që vullneti i anëtarësisë është masiv për shkarkimin e Lulzim Bashës, asgjë nuk pengon. Ju e pat në kuvend 4.446 delegat votuan për shkarkimin e tij. Po ju them, në mënyrë masive do të votohet sot nga anëtarësia dhe do të ketë një rezultat spektakolar për ratifikimin e vendimit të Kuvendit për shkarkimin e Lulzim Bashës. Ndërkohë, zoti Spaho, nga ana e kryetarit të Devollit Arben Miza, është bërë me dije, sipas informacioneve të tij, që ka nga Partia Socialiste që po shkojnë në Kuvendin e Bashës. A jeni në dieni? Në antikuvendin e deputetit Basha, sigurisht po të bësh llogarit, do të shohësh që nuk ka njerëz mjaftueshëm që të marrin pjesë, sakoqë që 4.800 delegat ishe në kuvendin e 11 dhjetorit, duke logaritur që 1.700-1.800 ndodhen jashtetit, atëre me çfarë delegatës do të siguroj kuorumin, edhe si kur të supozojmë që gjithë pjesën tjetër ta ketë marë, a i nuk siguron kuorum. Dhe nga informacionet që kemi ne, kanë mobilizuar nga Partia Socialiste, antarë, simpatizantë, kanë marrë nga qendrat e punës, kanë paguar para për njerëzit që të vinë në Tiranë sot dhe të mbushin sallën. Por edhe të supozojmë që ta mbushin sallën, të gjithë e dinë që Pallati i Kongreseve nuk nxë më shumë se 2500 veta, për jedhoj nuk ka mundësi që të siguroj kuorumin për një vendimarrje. Lidhur me listat, shumë kanë qenë antar, ndërkohë që duke se janë përgjysmuar, çfarë po ndodh? Ka dhe nga ata që nuk votojnë dot, nuk gjejnë emrin. Ne apo komisioni organizator ka lëshuar udhëzimin, i cili respekton përcaktimet në statut, që të gjithë antarët e PD-s, të cilët nuk gjejnë emrin në listë, por kanë dokumentin e anëtarësisë, do të regjistrohen dhe do të votojnë. Kështu kemi vepruar në të gjithë votimet që janë organizuar. PD, kështu kemi vepruar edhe në 13 qershor kur u votua për Lulzim Bashën. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.